إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بستنداشم فيلم يشتي فيلم دراما برشنديتين جنيتت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بستنداشم tema ime për sot është durimi në sprova. Temën e filloj me një transmetim të Ebu Hurejrës radiallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: çdo gjë që godet besimtarin prej lodhjes, dhimbjes, mërzis, veshtirësis, qëtësimit, derisa edhe there që i hynë në trup dhe duron, Allahu do t'ja falë mëkatet në përmjet tyre. Kjo na tregon se çfarëdo lloj të jetë sprova dhe sado që të jetë e rënd, ne si besimtar musliman duhet ta durojmë që mos ta humbi shpërblimin e saj, dhe të jemi të qëndrueshëm sado që e mërzitshme të jetë sprova. Pasi që dhe ai sprovë dhe mos të bëhemi keq nga sprovat, pasi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu kan e don e sprovon. Pra nuk do të thot që Allahu nuk na don nëse na sprovon. Dhe së ndër dhe së dashur, në fund duhet ju them disa fjalë nga zemra. O pasus të pengamberit, o vlezit e Hamzës dhe Bubekrit dhe Omerit, o vlezit e Batit Adem, a nuk është merim për neve mos të qojmë as një zë për atë djallë të shkejt që e mbyti shka në Kumanov? Kjo është merim për ne. Allahu e shkatrof të zulum qarë, shka Allahu ja theft kam dhe me gjithë të këshia të dënoft, e vlanë tonë në Allah në gjenet e shqoft, familje sabin e shtoft, këtë sproft.